Prokuror të Prokurorisë Publike të Shkupit ka ngërkuar që gjykata në Tetov të hedhë poshtë propozimin e palës mbrojtëse, që në pyetje të merret eksperti që kishte përgatitur ekspertizën gjermane për zjarrin në spitalin modular në Tetov, me arsyetimin se është i parëndësishëm për këtë rast. Kjo mund të dëgjohet edhe nga një audio gjirim që është publikuar nga IRL-ja. Si pas tyre, audio gjirimi daton nga seanca gjyqësore e 2 marsit 2023 në gjykatën themelore në Tetov. Gjykata solli vendim, refuzohet propozimi mbrojtjes për marje në pyetje të ekspertit nga Gjermania, duke marë parasysh se ekzistojnë dëshmi të mjaftueshme lidhur me zjarin e shkaktuar dhe kjo është e parëndësishme për lëndën e akuzës. Do ta përsëris edhe një herë se lënd e akuzës nuk është se përse ka shpërthyer zjari. Hym në diçka që nuk është temë e lëndës e akuzës, thuhet në dokumentar. Për këto pretendime, ka reaguar Prokuroria Themelore Publike, ku apelon të ndalet keq përdorimi i këtij procesi për diskreditim të pabaz personal dhe institucional. Kujtojmë se ka një procedurë ankimimi në vazhdim dhe një tjetër çështje e hapur që mund të pasojë dëme serioze nga raportimet e papërgjegjshme gazetareske dhe nga manipulimi i simpatisë publike me tragjedinë e madhe. Regjistrimi konfirmon pa më dyshje për prokurorinë, gjetja profesionale e kriminalisteve gjerman ishte një provë rëndësishme që prokurorët e propozuan dhe prezantuan në procedim para gjykatës. Mbrojtja gjatë seancës kryesore ka propozuar përveç ekspertizës me shkrim që të dëgjohen personalisht ekspertin nga Gjermania, i cili ka përgatitur raportin me shkrim, provë në procedurë. Për këtë propozim është deklaruar edhe prokurori publik, thon nga Prokuroria Themelore Publike. Disa ditë me radhë ish ministri i Shëndetësisë Bekim Sali dhe ai aktual Fatmir Mexhiti janë duke u përplasur lidhur me mospagesën ndaj kompanisë Brako, e cila ka ndërtuar spitalin modular në Tetov e që në dokumentarin e publikuar në IRL shihet se ato janë ndërtuar jashtë çdo standardi. Për këtë çështje, ish ministri Bekim Sali kishte kërkuar revizion të brendshëm, ku ishin detektuar mangësit dhe kishte urdhëruar që të mos paguhet Brako për 3 ambulanca të reja në Shkup. Nga ana tjetër, ministri Fatmir Mexhiti mohoi se Ministria e Shëndetësisë ka paguar Brakon për këto ambulanca modulare.